Për një kohë të gjatë, një shprehje e vjetër ka vijuar të pasohet në bisedat e përditshme mes shqiptarve. Më jep mbyllur brenda si oso kuka. Një pjesë e din historinë që qëndron pas kësaj shprehje. Të tjerë në shumicë jo. Nuk ka lidhje me dikën që është ngujuar nga gjakmarrja, që ka qëndruar mbyllur në shtëpi apo për një kohë të gjatë mbi libra. Në themel të kësaj shprehje qëndron një histori shumë e ndryshme e jashtëzakonshme, e që ka lidhje me një betejë të madhe, të ndodhur plot 160 vjet më parë, në një zonë sot të mbetur në Malin e Zi. Por cili ishte Oso Kuka, njeriu që umbyll në këtë kala apo vend vrojtimi, së bashku me një grush luftëtarësh për t'i bërballë disa mira ushtarëve malazez? Përse përforcimet munguan? Cili ishte plani i Knjaz Nikollës për të përparuar në brëndësitë e territoreve shqiptare dhe për të kthyer Shkodrën në kryeqendër të malazezëve? Çfarë ndodhi vërtet këtu në vitin 1861? Fshati Vranin ndodhet rreth 25 km nga kryeqyteti Malit të Zi, Podgorica. Pozicioni që është vendosur në një ishull që lidhet me pjesën tjetër të tokës përmes një ure, i ka dhënë gjithmonë një pozitë të rëndësishme në planin strategjik në liçenin e Shkodrës. Sot, sipas të dhënave zyrtare në këtë fshat, nuk jeton më asnjë familje shqiptare, por vetëm të tilla, malazeze e serbe. Sigurisht diku realiteti këtu ishte shumë i ndryshëm. Në vitin 1861, kjo zonë jetohej nga shqiptarët, ndërsa Oso Kuka ishte një ndër komandantët e rojeve të kufirit mes Perandorisë Osmane dhe Malit të Zi. Por kush ishin Kukajt? Kjo familje e vjetër me traditat forta patriotike. Çfarë tregohej në odat e burrave për Oso Kukën? Si u rrit dhe a ka element të panjohur në jetën e tij? Sigurisht në mungesë të dokumentave për hapat e parë për periudhën e rinisë, por edhe më pas, duhet t'i referohemi të dhënave që sjellin pasuesit e Oso Kukës. Alush Kuka, 86 vjeçar, pavarësisht problemeve të theksuara me shikimin, nuk ka rreshtur as sot së mbledhurit të dhëna, gjurm, por edhe rëfime të vjetra, për njërin prej të parëve të tij, Oso Kukën. Në kohë të shkuara, kur shumë dokumenta mungonin, historitë mbarteshin në odat e burrave, për t'u pasuar ndër breza. Gjyshi em e ka pasë djalaxhe. Baba im ka kalu moshin e adoleshencës, kur ka jetu vëllau më i madh Oso Kukës, Sufu Kuka, ose Jusufi. Kështu që shumë gjana i kishte kujtim, jo vetëm nga jati, po nga Agjasufu e se thote. Oso Kuka mendohet këtë lidur në vitin 1820. Ka dy dilindje, 1812-1820, po kjo përshtatë më shumë, dhe ka bërë shkollë. A i ka bërë shkollë, ka ndjekur shkollat ushtarake, sidomos në Anadol dhe në Alepo. Oso Kuka është një njohur i tillë, po emri plot është Bejtullah Kuka. Osman Bejtullah Osman Kuka. Oso Kuka. Ka qenë një njeri i arsimuar për kohën,
dhe i shetitur. Ka punu në shumë vende në pranërinë Osmane. Dhe më thanë, ka pa botë me sy. Kukajt kanë jetuar në këtë shtëpi, që sot është muzeu historik i qytetit të Shkodrës, dhe ku për fat të keq, mungon çdo shenjë që t'i përkujtoj. Në fakt, kjo shtëpi u restaurua dhe ju dha kjo rëndësi, gjatë periudhës së komunizmit, sepse këtu dikur, ka qëndruar familja e Ramiz Alis, madje ky i fundit, edhe lindi këtu. Familja e tij u vendos me qira në njërën nga dhomat e shtëpisë, por në opinionin publik, u paraqit një tjetër histori. Sot asnjë gjurmë nuk të bën të mendosh se kjo ka qenë shtëpia e kukajve. Asnjë fotografi, asnjë dokument, asnjë dhënë, asgjë që t'i jap një pozitë sado të vogël historisë ose kukës. Kukajt u bën të njohur që në kohën e gjyshit të Osos, i cili në 1802-shin përmendet për pronat e shumta të fituara, për shërbimet e tij ushtarake në krah të bushatlinëve të Shkodrës. Pozitë e lartë gëzonte më pas edhe vëllai i Osos, Jusuf Kuka, e kështu me radhë, në një familje që siç rrëfehet nga pasuesit, ka qenë fort e lidhur me shërbimet ushtarake, përfshir edhe vet Oson. Që në rini, ai shërbeu për ushtrinë e Perandorisë Osmane në vende të ndryshme, nga Anadolli në Siri e mëtej. Kjo deri në vitin 1859, ku pasi mori gradën e kapitenit, u caktua me detyrën e komandantit të rojeve kufitare në kufirin Osmano-Malazez në ishullin e Vraninës. Para disa vjetësh kisha ardhë fuqi Krajli Kolla, i ri, ishte pa Krajli Mualici, knjas. Ky pati ty i ri ambicin për të ushtrin në jug dhe mundësisht deri në Shkodër dhe për ta bërë Shkodrën qendrën e principatës tij. Këtë drejtim, ai planifikoi edhe zbritjen e kolonëve Malazez në ulësinën Shkodrane dhe rreth e rrotull liçenit Shkodrës. Mali i Zi në ato vite ishte një vend shumëherë më i vogël se i sotmi. Megjithatë, prej kohësh kishte nisur një politikë të fortë asimilimi mbi mjaft prej fiseve autoktone shqiptare të atyre anëve. Vasot u bën nga dalë Vasujevic, palabardhët, Bjelo Pavlic, e po kështu gjukajt, kuqët e shumë fiset të tjera. Edhe vetë Malazezët e ndajnë historinë e tyre për mes fiseve të vjetra dhe atyre të reja. Pikërisht këto të fundit ishin ato të shqiptarve që u slavizuan. Por Krajl Nikola donte të shkonte mëtej, duke ushtrirë drejt jugut për të hedhur duart mbi qytetin historik të Shkodrës. Thuhet se të dhënat për sulmin e ushtrisë Krajl Nikollës drejt Vraninës kishin bërritur deri në oborin e Abdi Pash Çekrezit, qeveritarit më të lartë të emëruar nga Perandoria Osmane në këtë periudhë në Shkodër. Megjithatë, ai injoroi plotësisht jo vetëm këto paralajmërime, por edhe kërkesën për përforcime të vetë komandantit të kufirit në Vraninë, ose Kukës. Në këto kushte, ky i fundit kuptoi se organizimin për mbrojtjen e kufirit duhet ta bënte
krejt i vetëm. Mlodhi i djem nga familje shumë të njoftu në Shkodrane. Familje Beri, Gulemi, Bushati, Kopliku. I zgodhi këta familje që kishin pesh qytarit e Shkodrës, por që kishin edhe kamjen, kishin edhe rreth gjan familjarë, që në çdo moment të gjindeshin pranë në situatat të vështira, djemve të tyne, fëmijëve të tyne, djemve Shkodranë në Vranin. Avdi Pash tha, ma ka dal, mos e thuj dy herat fjalë, se për dinë e për iman, të baj që të kjaj e zezanan, të baj që të kjaj pa e gjel ty nana, pse në Shqipni ka djelmë si zana, që për mrete trojet veta, nuk o dhime gjaja as jeta. Atë Gjergj Fishta, në kryeveprën e tij lahuta e malësisë, e përshkruan më qartë drejt për drejt se kushdo, momentin kur Osë Kuka nisi të organizoj një grup djemsh nga Shkodra, Dukagjini, Malësia e Deri Mirdita, të cilët ju përgjigjen thirrjes së tij për të shkuar drejt pikës kufitare të Vraninës. Mes tyre, edhe nipi vetëm 15-16 vjeçar i Osë Kukës, Sal Behri. E përmend Gjergj Fisha, do me thënë aty në plan të parë ishte adetarizmi, dhe ky zgjodhi trimat më të mirë në Shkodër. Osë Kuka një lektarit, pashem pash për i bjen pazarit, njit pas ti vjen shpata dekës, sokotona i gurit lekës, mrapa i shkon që i birit mirit, taro plumbi i jugumirit, mandaj vin dyre mizore, dy djelmoqa prej zagore, ka qeldo da e kerni gila, rritun motë si karajfila, po a thua e një një të kimezi, që ka balin si sini, që ka synin si dui, që ka shpatullat si ari, aja është qoku Markoldinit, prej kabashit Dukagjinit. Danë me nej shenja i jupë që haja, galo keqi e sinanaja, vuksan gjelje me zeneli, ndër gjitha por si yll drite, preng Markola prej Mirdite. Ka qenë nësajet pregatitive të osës e pa i gjisun me municion, ka pas disa përpjeke për përforcimin e aty në frëngjive, po Osë Kuka me 20 e sa veta shënohu përbal një numërit të madhë sunë musish. Ai që nga Vranina ka sinjalizu me qëshënat topit, ka lani Shkodrës, kërshë atë në Lisja, me disa qëshënat që ishin shenjë, rezikut që t'i vini në ndinjë. Kur e lajmu nga larkë që në larkësi që qenit, po duke në lunë në më lëzeze, kishte marrë dhe informacion nga banorët aty, që njifte, u bon gadi, pas brit në tokë, këta gjujten me armët që kishin nga pozicione të mërojtona. Kur më lëzeze se panë që nuk ishte aq e lehtë me sulmu kullin, ndërguan përfaqësues të tyre që të merrshin veshmën e Kukës. Pavarësisht sinjaleve të lëshuara drejt kështjellës së Shkodrës, asnjë ndihmë nuk u dërgua drejt Vraninës. Osë Kuka dhe të tjerët u lan në mëshirë të fatit. Ti Nikolli biri Shkinës, shpejti mlodhe 8000 vet, me i baj rysh Vraninës, ku janë lidh burrat me vdek. Po më një gjoni kol popi, nuk e pa Shkodran me sy, se më thonë Osë Baroti, që djek vendin edhe ty. Me gjeva për Shkote Shkina, po një gjomër e Nikol, për pa u djek i gjithë Vranina, Osë Kuka nuk bjen në dorë. Ne i themi kulpa e ka qenë kështjel në fakt. Kështjel e formatuar në një ishull, me tëra principe që ndërtoj një kështjel, me hyrjet e saja, me degzimet e brëndshme, deri sa vetët e kulla që i themi në kulla e Baroti, se ishte kull, ku strehuan këta. A ishte tepër e fortifikuar, do me thëmë pozicioni saj strategjik, nuk mire ishte vetë pozicioni i tjilë. Shpesh ka patur një debat mbi vitin se kur kjo betejë u zhvillua. Për shumë kohë, është menduar se sulmi ndaj pikës kufitare në Vranin ka ndodhur në 1862-shin. Megjithatë, dokumentat e fundit
e kanë vendosur atë një vit më herët, në 1861. Është periudha kur malazezët nisën sulme të shumta ndaj territoreve shqiptare, në atë kohë të pushtuara nga Perandoria Osmane. Pika në Vranin ishte një prej tyre, që për vetë pozitën strategjike në liqenin e Shkodrës, gëzonte një rëndësi të veçantë në listën e planeve të Principatës Malazeze, për të vjuar mëtej në thellësi të trojeve shqiptare. Këtu u mbyll Oso Kuka dhe luftëtarët e tij. Mendohet se ata ishin diçka më shumë se 20, ndoshta 25, përball disa mira ushtar malazez. Por, si u zhvillua betejë? Çfarë ndodhi këtu 160 vjet më parë dhe pse kjo betejë mori përmasat e një legjende? Ka edhe një burim të dytë, të theksuar edhe nga Gjergj Fishta, sipas së cilit numri i luftëtarëve që mblodhi Oso Kuka ishte më i madh, 40 të tillë. Megjithatë, kjo mbetet e pakonfirmuar, ndërsa nga familja gjithmonë është rrëfyer se numri i sakt ka qenë 25 luftëtar. Për shkak të pozicionit të zbuluar përballë mbrojtësve të vendosur në brendësi të pikës së vrojtimit, ushtria malazeze detyrohet të tërhiqet. Madje sipas të dhënave, për të shmangur betejën, ata dërguan emisarët e tyre për t'u takuar me komandantin e pikës kufitare, Oso Kukën. Malazezët premtuan se do t'i lejonin të gjithë luftëtarët të largoheshin, në ndërkohë që Osos i ofruan edhe pozicione e shuma të majme parash që ai të mos bënte rezistencë. Të gjitha u refuzuan dhe i dërguari malazez u detyrua të largohet për t'i lënë vendin sërisht armëve. Thojnë që nga fillimi, dukja e lundrave malazeze e deri në përfundim, mas bisedimeve që bën, kanë kalu, thojnë 20 orë. Kështu e kam dëgjuar nga baba nga agja, 20 orë. Ardhja tyre, qëndrimi në breg, qëndrimi atje, bisedimet, ndërprerja, sulmet, 20 orë në luftë. Dashilia ishin në në pushtin, në nësëllimin Osman. Por, mbronim tokat shqiptare, nuk ishte se përshkonin një zamë me mbrojt tokat e Perandorisë Osmane në vendet arabe. Kjo është tre tjetër. Një grushtrima në Vranin, Osmanlis nuk dun t'ja din, luftojnë me kjaze me mretë, me ndere bes për trualt vet. Vërdu lufta, u afrun shumë malazest, kalu në pozicionin nga njeni të tjetëri, dere a fërkullës. Bile, në njeni si ato që marshin matrimat, fillun të njitëshin edhe sipër me zvolu kullen, me hek tjegullat, me hynë nga ndalë të marënda. Kapën fërngjit, ka për momente më të larta, ruajtën dyert, dhe të në tëra këto, kështu që rezistencën e bën, dhe sa do gjithë vjen 3.000 forca nuk futen do të me njerë në kala. Ato ishin të skalonuar, si më thonë, pjesë-pjesë, dhe kur erdhen,
200 deri në 300 veta ata u azgjësuan. Edhe e thonë dhe vetë ata në dokumentet të tyre të malitëzi. Pas më se 20 orë luftimesh në brëndësit e kullës dhe me ushtrin malazeze, që mbështetej me përforcime të vazhdueshme, Osë Kuka ndërmer një akt të jashtëzakonshëm. Ai fillimisht la ushtrin malazeze të afrohej ndjeshëm. Madje, një pjesë e ushtarëve nisën edhe të ngjiten në muret e lartë të saj. Pikërisht në këtë moment, ai vuri zjarrin të gjitha fuqive të barutit që ndodheshin në kull. Atëre kulla ishte me barut që i mbanin në rezervë këto që për mbushjen e pushëve të tëra këto. Atëre u vizitoi me bashkë luftëtarët e tij. Tha, si do bëjmë? Do ta lëm dhe a do ta lëm kështjellën apo do vetë sakrifikohem? Dhe vetëm një armë që kishin këta në këtë moment ishte edhe dashuria. Shpërthimi ishte aq i fortë sa përveç Osë Kukës dhe luftëtarëve të tij, mbetën të vrarë edhe disa qindra ushtar malazez. Thoin, flaka, është pa deri në bregu i përtejmë i Shkodrës. Gjama ka kënë tepër e madhe. Aty. Kur kanë shku këto që kanë shku të nesërmen, të njëma që tre, Abdi Pasha, njëni për e tyne ka komunikuar që aty vinte era mishi djegur. Po se janë gjetë as trupa, as një, përfitorot asë, zisa barot i hedhur nërë. Thojnë, 200 malazes u dhe nërë me këtë rast. 24 shok të Osë Kukës, Osë Kuka i 25. Kjo është historia, mi po kjo histori bëri buj shumë të madhe atëheraj. Dhe në për kancelerit e Europës, Perandorin Osmane, që Shqiptarët u vetë sakrifikuan për të mbrojtur këtë teritor dhe këtë pik njëje strategike që lidhte Perandorin Osmane me Malin e Zi dhe me Europën Perëndimore. Ngjarja që ka një trajt të vërtet mitike, është dokumentuar nga mjaft burime. I pari që e përfshin ishte studiuesi dhe gjuhëtari gjerman Gustav Mayer në vitin 1897. Vetëm një vit pas tij, në 1898-ën, Betejë e Madhe e Vraninës gjeti hapësirë në gazetën e arbëreshëve La Nazione Albanese, që drejtohej aso kohë nga Anselmo Lorecchio, mik dhe bashkëpunëtor i ngushtë i Jeronim Deradës dhe Zef Skirojt. Në gazetën Albania, Faji Konica në vitet 1900, veç rrëfimit të saj, përfshiu edhe këto skica për të portretizuar të gjithë historinë që ndodhi në Vranin. Po kështu, për të kanë shkruar edhe rrugtari e studiuesi hungarez, Franz Nopcha, dhe padyshim, atë Gjergj Fishta, që e bëri pjesë të lahutës së Malsisë. Nuk duhen harruar Kasem Taipi, Avni Rustemi, Fanoli, e po kështu Zef Harapi, të gjithë lan vepra, vargje, apo fjalime të lidhura me Osë Kukën dhe atë që ndodhi në Vranin. Megjithatë, rrëfimet më pak të njohura janë ato të ruajtura nga familjarët, më së shumti kur flitet për ceremoninë mortore të zhvilluar në qytetin e Shkodrës, në shtëpinë e Kukajve. Në dhomën e tij, në minerë, vun një shilte, mi shilte një sejade të mafsht, vënosin armë pjasë kukës, vënosin arrobat e ti. Kjo ceremoni kaloi 2-3 ditë. Nuk vënoj që u banë shumë njerës, atëheru detyruan që këto të nzilin qardak. Qardaku ishte i madhë, zente 10 vetë, mas edhe 100 vetë, si ishte problem. Edhe kjo që e po mjaftushën,
Alush Kuka e tregon të rëfyër nga të partë e ti ceremonin mortore të Osakukës. Ajo nisi në një dhomë, më pas për shkak të vizitave të shumta, u zhvendos në pjesën e sipërme të hapur të shtëpisë. Por sërishmi nuk ishte mjaftueshme. Atëherë për ditë të tëra me radhë, familja priti patriot e luftëtar nga të gjitha trojet shqiptare në Borin e Madh, ku mund të qëndronin disa qindra njerëz njëherësh. E kështu u zhvilluan të gjitha ceremonitë mortore në shtëpitë e luftëtarëve të rënë, pa trupat e tyre, por me armët e vendosura në qendër, si për të treguar se qendresa nuk do të ndalej. Po, bashkë me këtë grupë njerëzish që vinin, ishë një vëllim paria a këtyre në bajraqeve, ishë në dhe gra, ishë në dhe fëmi, bile dhe në moshë jëtë madhe, kishën me vedi edhe lehut edhe qëfteli, kishën arë jo për ta qavë sa kuken, për të kënu në trimnis, dhe sa jo ishin këngë të improvizume për trimnin. Kënga popullore ka beritën dhe përparsin në krahasim me literaturën e shkruar që aja e lidhë luftën e Osmanit Kokës me luftën për Shqipërinë. Këngë të shumta u ngritën, e ato u shpërndan kudo në trojet shqiptare. Jo thjesht për të mitizuar aktin e Osakukës dhe trimave me të, por mbi të gjitha, për të frymëzuar rezistencën ndaj ushtrisë serbe e malazeze, e po kështu asaj osmane. Ajo që ndodhi këtu në Vranin dhe mbi të gjitha fakti që ushtria osmane nuk i shkoi në mbështetje Osakukës dhe luftëtarve të tjerë, shkaktoi një reagim shumë të fortë të qytetarëve në Shkodër. Ata mbyllën plotësisht pazarin e qytetit dhe rrëmbyen armët. Aq i fortë ishte ky reagim sa ushtria osmane u detyrua të tërhiqet nga Shkodra dhe të mbyllet plotësisht në Kështjell. Por si reagoi në këto kushte Porta e Lartë? Para 27 vjetësh në arkivin e Institutit Historisë ne siguruam disa botime turke. Këto ishin relacionit që kishte bërë Gjevdet, Ahmet Gjevdet par, a e Fanjun atë kose si ishte pash, që dërgoj sultani në Shkodër për që të su gjenën, se në Shkodër mas njari e Sosokukës, në vazhdim të pak najsive që kishte popullësia e malësive dhe e Shkodrës me Abdi Pashën, u rrit një revolt e madhe dhe kërkonin largimin e Abdi Pashës. Porta e Lartë, për të qetësuar dhe shmangur konfliktin armatosur me banorët e Shkodrës e malësisë, vendosi më njëherë largimin nga pozicioni i tij të Abdi Pashë Çekrezit, i akuzuar se nuk ishte dhënë asnjë ndihmëse mbështetje në mbrojtje të kufirit të Vraninës ball ushtrisë malazeze. Në vendin e tij, si qeveritari më i lartë në Shkodër, u sol Gjevdet Efendiu, i cili u përpoq në forma të ndryshme të zbuste qëndrimin e banorëve. Akti që ndodhi në Vranin kaloi kufit e një legjende, aq sa shpesh u cilësua vetëm si e tillë. Në fakt, historia e Osakukës u ngulit aq thellë sa mundi t'i mbjetoj kohës e të përdoret edhe sot në trajtën e një shpreje që për fat të keq shumë njerëz nuk e din atë që ruan vërtet pas. Ajo nuk ka lidhje as me dikënd që qëndron gjatë në shtëpinë e tij, as me dikënd që mbyllet për t'u përgatitur për provime, por me një betejë të madhe, një betejë që u zhvillua në këtë vend, sot të mbetur në Malin e Zi. Unë
jam djali i shqiptaris, një ati dhenë ku ndodhin burra, ku me hoftë të trimnis, derdhin gjakun po sigura. Nuk e di se qashkuria, se kam pas kur pejsoje, nuk e njef mua shqiptaria, pse burnin ka gjithmon goj. Shumë figura që i përkasin shekullit të 19 në këto zona, janë lënë shpesh në arrest të plot. Kryengritjet anti-osmane të Amza Kazazit, Dasha Shkrelit e mjaft të tjerve në vitin 1835, e po kështu betejat e forta të zhvilluara në mbrojtje të Shpuzës nga ushtrit malazeze në 1840, ishin vetëm para lajmërimi i asaj që do të vinte më pas. Jo shumë i njohur, është fakti se në viset shqiptare të mbetura në Malin e Zi, u vranë në 1852-shin edhe kapedanët e Labëris e të Bregut, me së cilve Zenel Gjoleka, Gjik Thanasi e Meradh, të cilët erdhën në këto anë në krye të mjaft luftëtarve për të mbrojtur Trojet shqiptare. Në 1861-shin ishte Osa Kuka, priesi që nuk pranoi të rriqej as ballë një betejë të pabarabartë dhe as ofertave të shumta që erdhën drejt tij. Ktu në këtë kështjellë, në këtë pikë vrojtimi, sot nuk ka më asnjë shenjë të asaj betejë. Madje këtu sot valvitet flamuri malazez. Megjithatë, historia e Osa Kukës dhe trimave që qëndruan pas tij është ende këtu si një legjendë. Vërtet shumë dokumenta mungojnë, por e gjithë kjo histori u ruajt përmes traditave, trashëgimisë, vargjeve të pasuara brez pas brezi. Dëshmitar janë këta gurë, të cilët Osa Kuka dhe luftëtarët pas tij nuk pranuan t'i lëshojnë për të mos lejuar avancimin e mëtejshëm të ushtris malazeze drejt Shkodrës. Osa Kuka dhe luftëtarët e ti e shkruan historin këtu, për të mos vdekur kur. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.